Në uzinën e ferokrome në Elbasan pritet që pas pak ditësh të rifilloj puna për shkrirjen e kromit. Drejtuesit e punimeve këtu në repartin e shkrirjes tregojnë se sapo janë instaluar tre fura të reja, dy nga cilat do të prodhojnë krom me karbon të lartë dhe një furë e tretë do të prodhoj krom me karbon të ullët, i cili aktualisht është mjaft i kërkuar në tregjet ndërkombëtare. Furra e re që po ngrihet është e veçantë nga dy furrat ekzistuese të tjera të uzinës ferrokrom të Elbasan, sepse jo vetëm për sa i përket konstruksionit të saj, që është një furrë e përkullshme, por edhe të teknologjisë që do përdoret në këtë furrë. E kam fjalën këtu sepse nëpërmjet kësaj furre ne do të bëjmë mundur përftimin e një ferrokromi të një cilësie tjetër, që është ferrokromi me karbon të ullët. Ferrokromi me karbon të ullët është një produkt i cili prodhohet për herë të parë jo vetëm në Shqipëri, por ndoshta edhe në rajon, dhe janë të pakta, mund të numërohen me gishtat e dorës, vendet apo uzinat që prodhojnë këtë lloj produkti. Drejtori uzinës, Alfred Vangjeli, thotë se këtu në repartin e shkrirjes puna u ndërprer pak muaj më parë për shkak të krizës ekonomike botërore dhe për shkak të rënjes së menjëhershme të çmimit të kromit me karbon të lartë në tregjet ndërkombëtare. Por këtë kohë, firma Albanian Chrome e shfrytëzoi për të instaluar një furrë të re të teknologjisë së re për të prodhuar krom me karbon të ullët. Tashi faktikisht ne po bëhemi gati, në pak ditë do të ndezim furrën e tretë të uzinës që siç thash është destinuar për prodhimin e ferrokromit me karbon të lartë, edhe ne do të fillojmë dhe do të vazhdojmë të prodhojmë ferrokrom me karbon të lartë në një masë rreth 1500 tonë në muaj. Ndërsa punimet për furrën e re që do të prodhoj ferrokrom me karbon të ullët, kam filluar në pranverën e këtij viti dhe ne shpresojmë që nga mezi i shtatorit ose fundi i shtatorit të këtij viti të jemi në gjendje që të takojmë furrën dhe të fillojmë prodhimin e ferrokrom me karbon të ullët. Me dy furra ne do të jemi në gjendje të prodhojmë 3000 tonë në muaj, nga cilat gjysma do të jetë me ferrokrom me karbon të lartë dhe pjesa tjetër me ferrokrom me karbon të ullët. Nga ana tjetër, sindikalistët thonë se edhe ata janë shumë të interesuar për rifillimin e punës dhe të prodhimit, ndërsa theksojnë faktin se gjatë gjithë kohës që furrat u ndaluan, asnjë punëtor nuk u hoq nga puna dhe ata u trajtuan shumë mirë nga ana financiare. Masi ndaloi puna, Këshilli i Sindikatës bashkëpunim me drejtorinë e uzinës dhe me administratorin zotin e Tërbjeqi ulëm, edhe vendosëm që të gjithë punuesit do marrëshin punë. Ne u majtëm rreth 4 muaj në punë, morëm me pastrime, çapati këtu, me rimont e furës ju shtek, edhe mas 4 muajsh, pas taj këtu, elektromekanikët kanë jetë që të gjithë punë. Kurse me punëtorët, një pjesë u futën në rojë kërë gjerë, një pjesë u majtën të repartë që pati punë, tjerët me 60%. Edhe e 60% që ka marrë punëtorët, u morë 60% që rrogës që kishim në aktuale. Elbasani është një nga zonat industriale më të njohura të Shqipërisë. Krahas metalurgjisë së çelikut, këtu janë vendosur dhe një seri uzinash dhe reparte të tjera shkrirje ku përpunohen metale nga më të ndryshmet, siç është edhe kromi. Në këto uzina dhe reparte të shkrirjes shkarkojnë lëndët e para të gjithë minierat e Shqipërisë. Ndaj ndezja e këtyre furave do të jetë edhe një nxitje tjetër për të rritur prodhimin në minierat e vendit. Për zërin e Amerikës, nga uzina e ferrokromit, Iliriana Golli, Elbasan.